me ale, me borx, i shkollova, i martova. Tashti, kush do më mbaj mua? Me 93.000 lek. Pra ti e ke pensionin 93.000 lek? Kush do më mbaj mua? Ashi na ka ngelur ne pensionistët, dalim aty në rrugë, ju themi gjuna atyre të tjerëve që lipin. Nuk i shaj. S'kam të drejt moralet i shaj. Se del nga hallja ti e në qimento. A kupto? Tashi edhe unë nga halli do dalë. Se unë nuk i kërkoj do djalit. Me kë jeton në shtëpi? Unë jam me djalin, me nusën. Kam e një besk të vogël. E pa që me jetë? Kam dhe bashkëshortin. Po pension kooperative, 60.000 lek. E ka pensionin bashkëshortin? Po. Tashi ku do vemi? Pra ju do dy merrni 150.000 lek, të dy bashkë. 150.000 lek, bashkëshortin e ka me zemër. Ku do vemi ne? Ja, kshu kemi arritur. Dola protestova kot. Do më digjohet? Do më digjohet? Fjala? Se besoj. Nuk e besoj. Arim ne, vim të juve. Ja, ka marrë të këti. A do të pyesin ty ata valo zot? Po, edhe mund të pyesin se si dihet asnjëherë pse duhet ne të mos flasim për gjëra që na shqetësojnë apo jo. Jo, unë do flas. Prandaj kam ardhur, mos thonë unë do flas. Gjë do humbasësh se fole? Jo. Më të ulët se 93.000 lek do t'a japim ty pensionin? Po çfarë do na japin? Kështu që tashi ne dalim për flasim se sa. Po ne dalim për të thosh më duhet mua me Ilirin. Ky shtet që e kemi sot, ju heqi kush ka vjedhur, t'ia u heqi parat. Komplet. Se ti qëri në burga, i lini me kapele dori. Pra. Ti do doje që ato parat që kanë vjedhur, të gjithë, kush ka vjedhur, t'ja u shpërndajnë pensionistëve. Poplit, poplit o fukarajt, jo vetëm mua që janë pensionistët. Pensionist, pensionist. O, po dhe fukarajt që po lip në rrugë, vla. Të gjithë. Për të gjithë, zazi, se shpuna me të përne. Të gjithë, nuk kam ardhë këtë të përfajsirë. Që është vjedhë i përgjithme. A kupton? Këto para që ka këta kanë vjedhë 3 vjetë e 4 vite, që nuk janë ngopur o biri nënës, jo japin, popli. E dhe le talëri, ta shofim që do bëj likja, ku nuk ka lek. Ta shofim që do bëj ramka, që s'ka lek. Rama, se i them ramka unë ati. Ta shofim. Ta shofim. Babasaliun, që është brënda fletë. Nukën, për këtë më shumë, parat që kanë vjedhur, t'ja dozojnë. Të vjen keq për shumë që një politikan e ka pensionin shumë t'lartë dhe t'i gjithë. Si s'ke, ti marje i 4 milion edhe unë që kam punuar në kooperativë, më dhëm mezi, më dhëm qafa, nuk e mbajt ka marrë tutje ti se këthej do t'kokën këshu. Se më dhëm, kam ngritur. Ata kam pension, e marrë një pension shumë të marrë nga ti 800 milion. Po marrë 4 milion ata, po i pagon. A kam gabim tu, po marrë 4 milion. Me 3 vjetë e marrë 500 milion, 3 deputet, 3 vjetë. Para që marrë rrugat, 4 milion a 3 milion, sa e kanë? 3 milion e gjusë. Ajde, 3 milion e gjusë. Po plus edhe komisionet, po të shkodin. Po, e 4 milion. Po ato favorizime që kanë? Tashi, që kanë ata? Ne vim të marrë ma ti e marrë një domate, një speck, e një salator. E vim në shpi. Kjo zotëria, vajtja tje, i tha me lek. Ajo, i tha s'kam lekët, mërqeskën, tha jo, dhe shkruaj emri.